Ti që ti që dali për gjithë. Një sekund, po bëjmë gati, një sekund. Gati. Një minutë, dali pak, mund jemi gjithë. Po gati pra, hajde. Jeni gati. Jeni gati, gati. Një sekund, Max. Avokat, që pa gati, vendos? Një sekund, Max. Gati, gati, puteme. Po. Një sekund, lutem, një sekund. Vetëm dhe një sekund, Max. Na, një sekund, ja. Qa di bëjë Arseni? Vetëm një sekundë, Max, atë... Edhe Klodi, se Klodi e kamë dhe pak. Ja, prit presim një sekundë, Danilin, e? Presim, po, Maxi, presim. Po, pyetje. Atëherë, zoti Axhia, çfarë vendimi dha gjykata e apelit për krimet e rënda për shtetasin Sajmir Tahiri? Okej, okay, atëherë, vendimi përfundimtar i gjykatës ishte shfuqizimi i vendimit numër 97 datë 12/5/2018 dhe vendimit numër 101 po datë, po të shka gjukate datë 15/5/2018, nga në cilu vendosë aresti në burg në shpi ndaj Zotit Tahiri, dhe përfundimi Zotit Tahiri është pa masë sigurie. Është pa masë? Pa masë, është fuqizuar. Që ishte qëndrimi i prokurorisë në të rast? Prokuroria, unë mbështeti gjithë qëndrimin e prokurorisë shkallës parë, në normalë. Dhe dhe gjithë, fitoni dy herë për balë një vendimi gjukatës shkallës parë për krimet e rënda. Keni zblokuar pasaportat, keni hequr masa në rresin në shpi. Keni një komend? Shiko, pavarësi se kjo është një reklam, po unë s'ka mosh më për reklam. Unë nuk e qua fitore, për mua, sinqerisht e them pa dashur që të tregoj atë modestin e pyetjes ju që bët, por ishte një fitore për gjithë konsolidimin e praktikës lidhë me masat e sigurimës, sepse ka një praktikë të zgjeruar të gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut dhe gjykatës Kolegjit të Bashkuar Gjykatës Lartë, i cili përcakton qartë rastet, kriteret e përgjithshme dhe kriteret e posaçme kur merret një masë sigurimi. Zotja Gjesi, e bazoi prokuroria kërkesën e saj për arrest në burgun të Sajmir Tahirit, mbi çfarë provash? Unë ja thash edhe herës së kaluar kur dhe ju ishit prezent. Në gjykata e shkallës parë bëri një vendim, mori një vendim të ndërmjetëm, domethënë arrest në shtëpi, por sidoqoftë prapa ish arrest, bazuar në kërkesën e organit prokurorisë e cila kërkonte arrest në burg mbi po të njëjtat materiale që kanë qenë prezente dhe gjithkohës në hetim. Ajo që unë dua t'ju bëj me dia dhe ju media për informacion është se një grup i juaj u përmend me emër një kërkesë juaj që kishit paraqitur në gjykatën, e cila kryetarja e seancës e lexoi një për një, edhe arsyen që ju doni të merrni pjesë për të monitoruar këtë proces, por duke qenë se në bazë të nenit 103 të Kodit të Procedurës nuk gjeje bazuar dhe gjithë praktika e gjykatës së apelit për krimet e rënda nuk kanë lejuar asnjëherë media në masat e sigurimit, u shpreh që nuk pranohet kërkesa juaj. Zotja Xhia, po ju ndërkohë jeni pritje edhe të një seance tjetër për shkak se prokuroria ka bërë kurs për çështën e pasaportës së Sajmir Tahirit. Po, ajo çështje është akoma në gjykatën e lartë. Kuptohet, në gjykatën e lartë është procesi disi më i veçantë sepse është ajo seanca seleksionuese që e çmon nëse ka rrethana për të kaluar në gjyqje apo jo. Deri tashi me sa e kemi ndjekur në faqen e gjykatës lartë në internet, nuk ka asnjë veprim të lidhur me seancën seleksionuese. Apo ka paraqitur një proces procedural? Po. Lurt vi koha për betejën ligjore me provë dhe me fakte. Jeni kaq përgatitur para gjykatës? Shiko, është e vërtetë që deri tashi jemi në fazën procedurale të hetimeve paraprake, por nëse do ketë këto prova që flitet deri tashi, janë si të thuash paraprisë edhe një vendimit të lidhur me pafajsinë e Zotit Tahir. Pastaj fitore në shkallën e tij. Jo, neve bëjmë vetëm kundërshtimin e këtyre provave në referencë me vendimin e gjykatës së apelit të datës 26 dhjetorit që shfuqizonte vendimin e ndalimit të Zotit Tahir për dalje shtetit, sollëm praktikën e gjykatës së lartë, sollëm gjithashtu praktikën e gjykatës europiane të drejtave të njerëzit, gjithashtu sollëm dhe i bëmë me dije gjykatës që këto prova kanë qenë prezente dhe nuk kanë sjellë asnjë fakt të ri për të justifikuar dhe për të klasifikuar në kushte të përgjithshme të veçanta që Zoti Tahiri duhet të rinë në arrest. Ja, me këtë fitore tuaj në shkallën e seancës së fundit gjyqësore, ju lutem dy letër porosisi referenci proverei konsiderojmë. Mund ta thoni diçka më shumë rreth tyre? Për cilën? Një letër porosi nga Greqia dhe një tjetër nga Italia. Po, të dy letër porositë janë konfirmimi të gjithë veprimeve të fiksuara dhe shkresave të fiksuara më përpara në proces, nuk kanë ndonjë dritë të re, kanë të bëjnë me lëvizjet e Zotit Tahir dhe familjes së tij për të kaluar pushimet. Një letër porosi tjetër ka të bëjë me një pronarin e shitësit e Hugo Boss të kostumit, i cili pasi u njoft me fytyrën me portretin e Zotit Sajmir Tahiri,
konfirmoi se nuk e njifte, nuk ishte paraqitur asnjë në dyqan dhe njëkohësisht duke parë gjithë librin e shitjeve nuk figuronte që në data që flitej nuk të ishte shitur kostum në ato data. Gjithashtu edhe shitësi i bizhuterive, shtetas poku italian, pasi u paraqit ajo fotografia, konfirmoi që nuk e njifte personin në fjalë, zotin Tahiri, as kishte kontaktuar me ta, as ishte paraqitur, konfirmoi një shitje që është bërë në masën 5000 euro. Por jo vetëm dy byzulyk, por disa bizhuteri. Zoti Haxhia, tani që ju morët dy fitore në shkallën e dy. Edhe një jo fitore. Ligji vendosi në favor të Zotit. Dhe kaloi kosti. Duke dhënë ju vendimin e shkallës së parë, e para dhe e dyta. Mendoni se me gjithë zaurim ka shanse prokuroria të vesë sërish për rekurs në gjykatën e lartë dhe ju të keni ndeshjen e radhës në gjykatën e lartë. Po e mora vesh pyetjen. E para punës është fakti që organi prokurorisë ka të drejtë të kërkojë. Por natyrisht kërkimi do të bazohet tash në prova të reja që hedhin dritë dhe justifikojnë dy kriteret për marrjen e masë sigurimit personal ndaj Zotit Tahiri, kushdo qoftë ajo, e para që të ekzistojë rreziku ikjes, të shmangjes para procedimit dhe e dyta të ekzistojë rreziku i zhdukjes, asgjësimit ose vërtetësisë së provave. Zotit Tahiri u lirua në zonën e gjyqit. Jo, Pyetja e dytë ishte lidhur me organin e prokurorisë? Jo, në lidhje me gjykatën. Me vendimin e gjykatës, po prandaj sistemi me 2-3 shkallë që të siguroj atë që gabimet që bën shkalla e parë të rregullohen nga shkalla e dytë. Zoti Tahiri është duke pritur urdhën e ekzekutimit sepse kështu është procedura që çdo vendim i jepet prokurorit dhe ai nxjerr urdhën e ekzekutimit për ta liruar. Dhe ju se i paska ardhur dhe eskorta zot. Jo, ajo ka ardhur për mua sepse nuk e kam marrë me kësaj. Shumë faleminderit. Jo, do kthehem me. Po mos kthehem.